Qazim Mulleti është një personazh i rrallë. Historia jonë është treguar e rreptë dhe e padrejtë me të. I diplomuar në Universitetin e Gallatasarajt, e motej në Akademinë Diplomatike-Ushtarake të Vjenës, ai ishte një nga poliglotët e rrallë që ka pasur Shqipëria. Njihte dhe fliste turqisht, greqisht, gjermanisht, arabisht, serbisht, italisht, latinisht dhe frëngjisht. Emrin e tij jasim në ngjarjet kryesore historike të Shqipërisë që nga shpallja e pavarësisë me ngritjen e flamurit në Tiranë dhe në Vlorë, e më tej si një prej katër adjutantëve të Princ Vidit, si pjesëmarrës energjik në Kongresin e Lushnjës, si komandant i forcave vullnetare për mbrojtjen e kufive nga serbët, mbështetës i qeverisë së parë në Tiranë, e më tej i pozicionuar në radhët e opozitës si fanolist i bindur. Që prej shtypjes së revolucionit të qershorit të vitit 1924, ai merr rrugët e mërgimit. Në Vjenë martohet me Hajrie Kusin dhe e pati një djalë të vetëm, Reshitin, i cili u rrit pothuajse me figurën e munguar të tatit. Pas pushtimit të Shqipërisë, Qazim Mulleti kthehet në Adhe, ku shtron për pak vite detyrën e kryebashkiakut të Tiranës dhe atë të prefektit. Në fund të luftës, ai merr sërish rrugën e mërgimit duke lënë në Shqipëri bashkëshorten dhe djalin e vetëm, të cilët nuk do t'i shite më kur. Por, ndryshe nga ky profil, për 50 vjet të regjimit komunist, shqiptarët e personifikuan Qazim Mulletin me një figurë groteske, kjo për shkak të një komedie ku e tallën dhe e fyen atë dhe familjen e tij, duke e përdorur për personazhet e komedisë emrat e tyre real. Fal dëshmisë së mbesës së tij, Fatbardha Saraçi Mulleti, sot do të mësojmë historinë e vërtetë të familjes së Qazim Mulletit. Unë jam Fatbardha Haki Mulleti. Kam lindur në Tiranë, në nëndorë të 39-tës. Do me thamë, këtë vit kam hynë në vitin e 80 jetës time. Po, kjo jeta ime, si e gjithë pjestarëve të familjes, ka qenë pak tronditëse. Ishte shtatori vitit 1924. Reshiti 14 vjeçar, mbeti sërish pataatin. Qazim Mulleti ishte aratisur për të mos u kthyer më kur në Adhe, nuk do të shite më djalin e ti dhe as bashkëshorten Hajrien. Në drekën e fundit me të birin, kur një i afërt i kishte thënë se pse nuk po e merr djalin me vete, Qazim Mulleti ishte përgjigjur: nuk është nevoja, politikanët nuk merren me gra me fëmijë. Por historia dëshmoi se komunistët e derdhën gjithë hakmarin e tyre mbi familjarët e kundështarëve politik, qofshin fëmijë, gra apo pleq, duke i bërë të përjetojnë ferin për gjysmë shekulli. Fatbardha ishte 5 vjeçe kur u instalua regjimi komunist në Shqipëri. Ajo s'kishte si të kuptonte çfarë po ndodhte e aq më pak të perceptonte të ardhmen e erët. Por shpejt do të shite lot në sytë e nënës së saj, pasi baban do t'ja arrestonin e me familjen e saj do të përjetonin në ditë me të vërtet të vështira, në kasolle e podrume për vite e vite me radhë. Unë kam përjetu në 25-ën e vogël, po që i majmen gjithë ngjarjet, edhe luftën e Tiranës e majmen, po majmen burgun e babës, i futën burg, edhe më keqe që u bë dënimet i herë maksimale, pastaj zbritën nga 5 vjetë në 3 vjetë, por ja morën gjithë pasurinë. Dhe si regull ishte që gjysa pasunist ishte e fëmijëve, por ajo nuk u zbatu. Ne na nxorën nga shtëpia, po na nxorën edhe nga Tirana. Dhe na çun kavaj, po kuptohet, nuk ishte më shtëpi. Një shtëpi e thjeshtë e bukur se kemi pas në dy katshe, po provum vetëm bodrume dhe barake. Ky ishte vetëm fillimi i përsekutimit për familjen e Fatbardhës, një përsekutim që do zgjaste afro gjysmë shekulli. Shijen e tij, Fatbardha e provoi mbi lëkurën e saj, por ajo nuk do të rrëfej vetëm historinë e saj personale, por të gjithë familjes, e sidomos të familjes së xhaxhait të saj, Qazim Mulleti, familje që sot është shuar tërsisht pa trashëgimtar. Vëllezërit e babait ka qenë Qazimi më i madh dhe më i vogli ka qenë Hysni Mulleti. Të gjithë këto kanë studiu jashtë. Por si ndodhi e keqja jonë? E keqja jonë është se Xhaxhaj u kthy nga Franca në 39-ën, pra ne më vunë mu emnin Fatbard, se erdhë mas 15 vjetë dhe emigracion. Do me thanë ishte emigracion i dy, se emigracionin e pare e provoj kur hiku Princ Vidit, se ishte ajutant dhe asistenti ti.
I dyti ishte mas revolucionit të 24-s dhe ka jetu në Vjenë dhe pastaj në Paris ka qenë dhe kryetari emigracionit shqiptar atje. U këthy në Shqipni. Erdi në Shqipni në 39-ën. Mund të ketë qenë muaj qershor. Muaj qershor. Puthi tokën. E tha që s'do të merrem mame politikë, mirë po. E gjeti djalin 9 vjeç me zonjën e tij. Dollën e pritën gjithë ato njerës në tira. Po, e keqë është se a i pranoj të shërbente ose të punon të në Tiranë, u bo kryetar bashkije, pas taj ka qenë për 2 vjetë dhe prefekti Tiranës, por në periudhën më të keqë. Maroj lufta, për ne filloj një kalvari vërtet. Pjesa më dhimshme është që tashti mas 20, në vitin 25, e më rapa, familje tona provun përsekutim. Po, atë dhimin më të madhe e provu me familjen e Gjogjajt, me djalin e ti që ishte minoren, e dhe zonjën Hajrije. Ajo që e tronditi më shumë familjen tonë, ishte edhe komedia prefekti. Komedi prefekti e bam me emna real, një diçka që s'ma thotë menja se mund të bahat, po me që tate. Ajo patë sukses edhe nuk ohoqë edhe vazhdon tipet, nuk hiqet nga skena. Edhe pse baltosen edhe njerëzit që jetone. Ishte viti 1928, Besim Levonja shkruan komedin prefekti ku satirizohej, tallej e përbaltej figura e Qazim Mulletit, e gruas së tij Hajrijes dhe sidomos e djalit të tij, Rëshitit. Komedia merr famë menjëherë dhe pushton në gjithë skenat e vendit. I madhe i vogël tallej me batutat e kësaj komedie, ndërsa në familjen e Qazim Mulletit, bashortja Hajrije dhe djali i saj Rëshiti ishin të tronditur. Pse ta shkruan të këtë komedi për më tepër me emrat real, ai komedian i ri që gjatë luftës ja kishte shpëtuar kokën vetë Qazim Mulleti. Rëshiti e kujton kështu shfaqjen e parë të prefektit. Kur u shfaq për herë të parë komedia Prefekti, unë me nënën time ishim në shtëpi, po e dëgjonim në radio. Nëna ime u revoltua. Të nesërme në premierës, kur dola nga shtëpia për të shkuar në shkollën Qemal Stafa, ku vazhdoja gjimnazin, të gjithë më shikonin të habitur e kurioz. Kur vajta në shkollë, më rrethuan të gjithë të habitur, sikur isha ndonjë personazh filmi. Mësuesja gjuhës ruse Nina Patapovna. I mësonte rusishtën udhëheqësave të Shqipnisë. Dhe i kishin ftu në premier. Kishte pa premierën edhe vjen të nesme në klasë. Mirë pa emni ideali Gjagjajt ishte në fund të listës, për arsyrin në atë periud e rifnin në zansit, i banin lunë. Dhe e heqin hirë nga një shkollë nga i tjetë dhe kishte përfunu në këtu në këtë shkollë dhe kishte emnin i fundit në regjista. Kur thiri emrin tim, Rëshit Qazim Mulleti, ajo shtangu dhe pyeti, emri vërtet është ky? Nxënësit e klasës ju përgjigje në korë. Po, po, ky është shiti i komedis prefekti. Mësuesja shtangu, u habit, ju duk qudi, më afroj pran vetës, më foli me shumë dashuri. Më qëndroj pran dhe ju duk shumë padrejtësi se si mund të përdoreshin emra real në një komedi. Të nesër me nërdi kamioni e namori, na dërgua në internim në kampinet e Belenës. Aty në mbajtën 5 vjetë, deri në mbyllin e ti. Po, kjo histori lidhet me një bamirësi që ka bëtë Gjagjaj. Se me vërte ka qenë kryetar bashkia dhe prefekt, por nuk jenë që s'kanë bo mirë. Nuk jenë që s'kanë bo mirë. Ato të mira, pak i përmeni njërëzit, po tashi që jenë të shkrujt libra që ku i të regojnë. Por e mira kryesorë është se kushurina a babajt, vajza mitesin kliqit, një patriot shqiptar, mësusja pare Tiranës, Tiranëse, ishten e kishte student këtë zotin në Lëvonja, ose shoku në Lëvonja. Dhe kur e ka apon, shkoj të kushurini vetë me kërku ndim. Dhe i thot, si bat që të më lerojnë në dzansin, se është pene artë. Po i ka thanë, unë s'kam gjandor, e ka në kap ato që sunën Shqipnin, por masi që e ka pene artë dhe një djali ri, të indoktrinu nga idejt komuniste, se ishte një ide që u përhapë në gjithë Evropën, unë kam drejtot vetë me hy garant me e shpëtu. Edhe hy një garant
Xhoxha. Dhe të qesh i ka thënë, ha, do të shohim se çfarë do të shkryjë kjo penë e artë. Pak vite më vonë, ky djalosh, që i kishte shpëtuar vdekjes vetëm fal zemërgjësisë së Qazim Mulletit, do të shkruante komedin Prefekti. Mësuesja e tij, Alia, sa po mësoi për këtë komedi, shkoi drejt e në zyrën e Besim Levonjës në lidhjen e shkrimtarve. Ai thotë, si, gjithkush të shkruante, vetëm ju s'do të shkruani, thotë se unë të kam pështu jetën nëpërmjet ti. Ai nuk u tregui njeri i drejtëve. Bile duket edhe mund t'i këtë tanë e fjalë tanë ajo mësusja. E largoj edhe nga arsimi, hoqen edhe nga arsimi. Në vitet e funit të moshës, provoj edhe heqen nga arsimi, se ajo ishte kushërinë e babajt. Tashti që nëllë me familjen e Gjergjajt, ato provun kampet e internimit Shqipnisë. Dhe kam provu kampin e të mërshëm të Tepelenës. Atë kamp që unë që e vogël, kam përjetu ato limjet që të regonin se qishta i kamp, ku shkonte, ku shkonin njerëzit tonë. Mi pa, vetëm sa mi su në isën, se nuk leshin më taku. Dhe që e vogël e kam ditë që është kampi i Tepelenës. Kamp të Tepelene, me kapanone, ku ishin të mbi populume me shumë njerëz, pa dalim seksi dhe moshe. Dhe me thanë të fillu ke foshnjët dhe diri këtë më shumët. Aty kanë jetu dhe Hajdije dhe Rashit Mulleti. Në atë kamp kam kaluar të mere të vërteta, kushtet të këqia dhe trajtim të çnjerëzor. Në atë kamp kam varrosur me duart e mia më shumë se 300 vet, ku 200 prej tyre kanë qenë fëmi. Mbas 2-3 vitesh, me urdhër të komandës, i kemi zhvarrosur e rivarrosur në një vend tjetër. Ndërsa vionin dënimin në Tepelen, një dit i kishin thirrur në Tiranë në degën e brendshme, ku i kishin torturuar, duke ju kërkuar të tregonin se ku i kishin fshehur Florint. Nënën e kanë torturuar shumë, ndërsa mua më fusnin në fuqi me ujë të ftohtë, shpesh më futnin dhe kokën në ujë. Mbasi na grabitën çdo gjë, na dërguan përsëri në Tepelen. Më pas, në Fier e në Lushnje, të kampet e internimit në Savër, Gradisht, Grabian. Çdo kamp të ri e kam inauguruar. Ishim të parët që dërgoheshim në kampin e ri të internimit. Jeta në internim ishte e vështirë për te çdo imagjinate, e gjithë jeta në kasollet e neqeje dhe drase, por më e rënd ishte mungesa e lirisë. Reshiti, në kujtimet e tij thotë se ai s'kishte të drejtë të lëviste nga kampi përveç se me leje. Dy herë në ditë i nështroi apelit. Duhej të paraqitej tek polici i kampit në mëngjes dhe mbrëmje. Shpesh i kërkohej të bënte këtë edhe në drek. Punoi gjithë jetën në bujqësi, në vendet më të larkta e të vështira. Por mallkimi i komedis Prefekti do t'i kapërcente të gjitha vuajtjet. Ja një kujtim tjetër i dhimbshëm i tij. Morëm leje dhe dolëm në qytetin e Lushnjës. Në një moment më thot nëna: "Shiti, dikush po na thërret." Më erdhi shumë keq, por u detyrova dhe i thash: "Nan, nuk po na thërret njëri, por nga Artopolanti jepet komedia e po na qeshin, po na tallin, po na vënë në lojë, po argëtohen." Ajo mu përgjigj: "Na marrshin të keqen." Dhe unë i thoja vetes: "Na i morën të gjitha, na çvatën, por na dëmtuan dhe imazhin ton të mirë." Tani ishim vetëm personazhe groteske, butaforike. U larguam nga qyteti dorë për dore. Nën e birë ecnim në drejtim të kampit të internimit. Pas aratisjes, në bieshtën e vitit 1944, Qazim Mulleti e jetoi pjesën e mbetur të jetës së tij në emigrim bashkë me vëllain e tij të vogël. Ka jetu në Rom. Ka qenë, si thot, me gjitha të drejtat e një qytetari italian. Por dhimbja ti ka qenë se familja e dinte që është në internim. Familjarët e mbetur në Shqipëri mundoheshin të rrëfenin diçka për jetës së tyre në letrat e rralla që këmbenin. E po ashtu, edhe me rrugë të tjera, ata në Itali merrnin lajme nga Shqipëria. Fatbardha tregon edhe një detaj se si e mori vesh Qazim Mulleti që për të kishin vënë në sken një komedi kushtuar atij. Bile tregojnë që një zotëni ju afru atje në Rom, kur po pinte kafe, në i thë zotëri stande, i kanë bërë një komedi dhe po të qeshin në gjithë Shqipërinë. Gjergjajo ka tha, në pas kanë bëtë pavdekshëm. Po është një pavdekësi shumë e zashme.
se nuk të vinte mirë, mirë kur I thëshin djali Qazimit, po dhe ne që ishim mesat e ti. Nuk në thirën kur në herë me thamë vajzat e Qazim Mulletit, po në thëshin besat e Qazim Mulletit, si e si për mena. Po, kështu e ka jeta në vendet e vogla. Influencen shumë këto historit kur flasim për emna real. Qazim Mulleti jetoj pak vite pas aratises dhe pothuese nuk u mor më me aktivitet politik. Gjogja I ka vdek herët, ka vdek në vitin 56, në qivita veke, në roka di papa, ati e ka. Një pjesë e mirë shokve u largun, I netën në përkampe internimi që I kanë pas ato profugit, shumica emigrun shqiptarët në Amerikën, Belgjika, këto jetu nuk u largun nga Roma. Një bashkohës I ti, që I ka ardhë në Shqipëni mas 92-shit, I ndërru me mentor qoku, zotin, ka të regu një rast, se si e thirën thot, e thirën emigrantët në Emilia Romano, edhe shkoj qaj. Pa e kishin thirë emigrantët e Shqipënis, mesme, të Tiranës, të kave, I thot, pëse më keni thirë? Ja, thot, ka nartë, thot, tina, jena të u grumullu, thot, për me shku desanta në Shqipëni, për kunder komunizmit. Qëfar I ka tha, desanta? Qa keni qeni, ju tha? Ju keni qeni milicë, nën punësa, në qeveri, s'keni qeni gjatë madhe ju, o këthenu në Shqipëni, bërë një disa vjetë burkë, dhe jetoni pra në familjes, o shkoni largë në të vene ku fitohet parja që të majmë familje që I kena në internim. Komunizmi, I tho, nuk hiqet me desanta. Komunizmi do të bi mas 50 vjetësh. Edhe doli e vërtet, se me gjitha to forca që u banë desanta, unë isha fëmija të erë, shifshim, hapshim gazetën, u shifte nga avioni të ra parashuta, këtu poshtë paraqiste ushtarakët me fesë, të hinë thesë, që ishte ajo? Do më thënë kishte qenë a spionazhi, një diçka që pësun pastaj dhe familjet e ty në një reprezalje të madhe që përfunon gjithë në për internime. A I ka qenë politikanë, a I ka ditë që kur caktohet në tryezat e superfuqive, se në silkra do të marrë shpjes, ajo dhjesht që nuk. Lajmi I vdekjes së Qazim Mulletit, e gjithi familjen e ti të mbetur në internim në një kasolle të mirë në Savër të Lushnjës. Fatbardha e kujton si sot, ditën që morën telegramin me lajmërimin e vdekjes së Gjagjajt. Erë telegramin nga Gjagjaj. Ishte Gjagjaj tjetër gjallë, edhe erë telegramin. E di që ka shku babaj, se unë kam qenë, kër ka vdekë Gjagjaj, ka qenë fund gushtit, 28 gusht, unë kisha arë në Shkodër, se isha gjimnaziste, edhe kër në ka arë lajmi, ishte dhe motra ime e madhe, kemi qaj të dyja në heshtje. Po, në Savër shkoj babaj me mama, në shku në të njerëzit e familjes. Sa tje në Savër ishin të internum, për ishin të barabartë në rëmjet tyne. Po të kishte qenë Shkodër, se në Tiranë do të kishte ardha s'kur kush. Ditën jo e herë, po vishim që se të I kishin shku në smisnatë. Por I majtën, në lepse vdijë që qaj, I majtën në internim gjithë jetë. Po është për të habitë. Metën edhe pa për krahja nësë. Se Gjagjaj unimonte me në një muaj, ashtu, po kishim Gjagjaj në vogël, po sa do. Provunat e punën në randë. Dhe vazhdoj gjithë jetë atyne, në gjithë kampet e internimit, Shqipënis. Zonja, me dhe sytë, me 5 majtë të 1980-s, vdicin në internim, ndërsa djali Gjagjajt, dole nga internimi në moshën 62 vjeqare. Dhe me tha, ne filloj minoren dhe dole 62 vjeq. Ka vdek para një adhe dvitesh. Nuk ka lanë trashegimtar, nuk është martu, se thote nuk ka njeri më fatkeq së onë një jetën time, që të qeshëm dhe të talëm, që nga fëminia e dherë që u përna në moshë. A ka më fatkeq së onë? Gjithë jetën u tala, u përqesha, me emrin ti mu abuzua. Cili djalë mund të sillej ashtu me një baba aq të mirë, të mrekullueshëm si jimi, që ishte I kulturuar, që kishte dhënë ndihmën për Shqipërinë, që kishte studiuar e mbaruar universitetet dhe e kaloi jetën në mërgim, larg atdheut. E provoi jetën e emigrantit për herë të parë pas ikjes së Princ Vidit, pastaj pas dështimit të qeverisë së Fanolit,
Erdhi në Shqipëri në mesin e viteve 1939 dhe mua më gjeti 8 vjeç. U largova për herë të tretë nga Shqipëria në gusht të vitit 1944. Ishte hera e fundit. Nuk do të kthehej më, as në mesin e familjes, as në atë dhe. Nuk e pash më kurrë.